Do të shkojmë me një deklaratë për mediat e kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha. U mbyll me Rogozhinën në mënyrën më kriminale sepse mandati të cilën ia dhan kryetarit të Rogozhinës kandidatit të bashkëfitojmë Shkëlqim Hoxha ia rrëmbyn në mënyrë kriminale antiligjore institucionet e farsës elektorale ia rrëmbyn mbasi rezultati ishte përmbysur nga qendra e paligjshme e ngritur në burgun e Rogozhinës, qendër të cilën institucionet e farsës elektorale e përjashtuan nga gara elektorale, por përsëri nuk shpallën me urdhër të partisë fitues. Zoti Shkëlqim Hoxha shkelmuan në mënyrë të pa dejë, antiligjore, votën e qytetarëve të Rogozhinës dhe urdhruan një proces të ri zgjedhor në të cilin unë ju them këtu se u manifestuan të gjitha fenomenet më të shëmtuara antiligjore të farsës së vitit të farsës së majt 2014. Në rezultatin e mbrëmshëm qëndron një terror i papar i ushtruar për një muaj rjesht ndaj qytetarëve, ndaj biznesmenëve, ndaj zgjedhësve të Rogozhinës. Një terror i të gjitha formave, fiskal, fizik, e të tjerë. Në farsë elektorale u konstatuan manipulime të hapta. Flet votimi të përgatitura paraprakisht. Fotografim i fletëve të votimit të qendrës votimit. Votime në grupe, votime familjare, të gjitha format e shëmtuara. E gjithë kjo farës u drejtuar nga Erjon Veliaj, i cili në përfundim të saj pranoi se shqiptarët nuk na duan. Pranoj se fituam, jo se na duar. Natyrisht, të mendosh se shtohen votat, kur pas skandaleve të tmerrshme si ajo e klanit Raja, pas skandaleve seksuale të zyrtarve, të mendosh se shtohen votat, pas arratisjes së shekullit, të mendosh se shtohen votat, pas shpërthimit të ri, të gjirizëve të aferes më të tmerrshme korruptive atë asaj të djegzve, do të thot të jesh me një koeficient intelektual afër zeros. Dhe Veliaj nuk bie në këtë pozitë. E thot hapta sot
me porosit rams. Se fituam, jo se na duon, por fituam se nuk duon Sali Berishën. Pra, përsëri, i ka të meri i Berishës. Dhe në fakt, këtu kanë të drejtë. Sepse Partia Demokratike opozite vërtet po u bën autopsin kësaj kalbësire, po i bën autopsin këti regjimit të kalbur. Dhe po u tregon shqiptarve se vota në Shqipëri ka vdekur dhe se rrugë e vetme, rruga e vetme për të rikthyer lirin, votën e lirë është përballja në protestat fuqishme me këtë band që drejton sot me metodat më mafioze Shqiprin dhe Shqiptarët.